Nuk ka asgjë të keqe që femra ta ruajnë atë apo gratë në politikë të jenë sa më fina apo ta ruajnë feminitetin e tyre, nuk ka asgjë të keqe. Dhe mendimi yt për Spiropalin? Por thjeshtësia po ashtu është e rëndësishme. Nuk mendoj që edhe pra që të dukesh një tetë ngarkuar apo të dukesh sikur ke veshur diçka që nuk është e përshtatshme në parlament, sepse gjithë të shikojnë dhe ti je një grua që përfaqësojnë vullnetin e shumë qytetarëve, pra dhe nuk duhet të dalësh jashtë atyra konturave. Të paktën unë jam pak më konservatore në këtë aspekt.